E hëna e 17 shtatorit do të shënoj hyrje në fuqi të tarifës për qarkullimin në rrugën e kombit. Banorët e qarkut të Kuksit dhe një kategori shtresash në nevoj do të përfitojnë nga tarifat e reduktuara. Për të shmangur vonesa gjatë pagesës apo radhët e automjeteve, në dispozicion të drejtuesve të tyre do të jenë 10 sportele, ndërsa banorët e qarkut të Kuksit do të kalojnë në korsin 1 dhe 10, me korsin e parë në sensin Kukës-Tiranë dhe tjetra në kthim. Në sportel do të bëhet verifikimi i targës dhe banorët lokal do të përfitojnë tarifën e reduktuar prej vetëm 100 lekësh me TVSH. Çdo mjet që i korrespondon qarkut të Kuksit, targat e të cilave janë futur në sistem dhe çdo banor do të verifikohet përpara se të paguajë tarifën e reduktuar. Për të eliminuar kostot për banorët, pjesë e skemës janë edhe 11 linja të transportit interurban që janë licencuar në qark. Sipas firmës koncesionare, e cila do të merret me mirëmbajtjen e rrugës së kombit, përveç projekteve sociale që synojnë punësimin e mbi 200 banorëve të Kuksit, gjatë 4 viteve synohet realizimi i një sër projektesh. Koncesioneri dhe autoriteti kontraktues kanë rënë dakord për një skem zbritjeje për përdoruesit e shpesht, të cilët do të pajisen me Digital Pass. Për kategorinë përdorues të shpesht, pavarësisht nga klasa e automjetit, zbritja e tarifës do të bëhet për numrin e kalimeve, pasi sistemi do të regjistrojë numrin e kalimeve për çdo automjet. Sipas për llogaritjeve, gjatë një dite në rrugën e kombit lëvizin rreth 5000 automjete. Prej nesër, tarifa për kalimin e rrugës së kombit do të jetë 5 euro.